Europos, apo të NATO-s, kryeministri do qëndron të 10 sekund vetme, në karike, kur shteti i bie dhe shpërbëhet totalisht si në Shqipëri. Skandalet janë njëri shumë i rëndë se tjetri, duke filluar me qindra milion eurot me inceneratorët që nuk ekzistojnë, me miliarda eurot e vjedhura me energjin elektrike dhe me portin e Durrësit, me qindra milion euro të tjera me koncesione, me PPP-t dhe tendra me 10 fishin e çmimit e të fitura, me 99% të çmimit. E të gjitha këto vjedhje kanë një autor dhe përgjegjës që është Edi Rama. Ndaj Edi Rama duhet t'i japë me njëherë dorëheqjen, sepse është përgjegjësi kryesor dhe shkaktari i vetëm i shpërbërjes së shtetit dhe degradimit total të qeverisjes në një band hajdutësh. Ndërsa Edi Rama vazhdon të qeveris nga ajri me charterin super luksoz, shqiptarët në tokë përballen me skamjen, varfrin dhe mirimin. Ndaj dorëheqja dhe largimi me njëherë shmiti është zgjidhja e vetme që shqiptarët të mos jenë më vendi i parë në botë në kërkesat për azil. Ashtu si në vitet 90, kur shqiptarët ishin përballë regjimit komunist, të cilin e rrëzuan me gjithë fuqinë e tyre, edhe sot janë sërish përballë një regjimi, po aq të urryer, por me dallimin se ky sotmi është regjimi hajdutëve dhe grabiçarëve më të neveritshëm që historia e Shqipërisë ka parë, me një kryehajdut si Edi Rama në krye, i cili në vend që të jepte dorëheqjen prej kohësh, kujton se do të fitoj kohë përmes sakrifikimit të bedelave të tij, ndërkohë që është e qartë që e gjithë përgjësia për këtë shkatrim të shtetit, i cili nuk i del më për Zot qytetarëve të tij, po është kthyer vetëm në instrument për të sulmuar opozitën dhe për të sulmuar intelektualët, për të sulmuar dhe denigruar pedagogët dhe gjithë zërat kritik të shoqërisë, për të sulmuar mediat kritike dhe të pavarura, ndaj 12 nëndori është dita kur qytetarët do të kërkojnë llogari për vjedhjen e përditshme dhe të pamëshirshme që u bëhet çdo ditë, si dhe për pasigurinë totale ku e ka zhytur vendin, familjet shqiptare dhe qytetarët e këtij vendi, banda e rilindjes.